është martuar vajza e dëshmorit Besim Tiku, Iliriana Tiku. Iliriana ishte vetëm 3 muaj kur i vdiq babai. E në ditën më të lumtur të jetës së saj, mori dhuratën nga xhallarët, plot 58.000 euro. Ajo duke i lumtur nga dhurata që mori. Dasma është mbajtur në një ambient luksoz.